Mirëmbrëma miq, dje u festua, u përkujtua, u demonstrua, nuk e di se si mund quhet, rrëzimi i monumentit të Enver Hoxhës në 20 shkurt 1991 nga populli Tiranës. Për diskutuar rreth kësaj teme, e cila ka brenda shumë kontroversi, shumë enigma, të cilat e ende sot e kësaj dite mbeten të pasqaruara, janë gjithashtu edhe objekt i teorive të ndryshme komplotiste, i legjendave urbane, unë kam të ftuar një personazh i cili ka qenë tipik për Tiranën, por është bërë tipik edhe për emisionin ton. Ilir Demalien. Ilir, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, zoti Hita. Si do duke përkujtimi i rëzimit të monumentit të Enver Hoxhës? Rall Park të përkujtime, mund kujten atë përkujtime e luftës e kohës komunitit, për një gjarje të ndryshme, dhe kam thënë edhe më përpara, që këto janë bërë si ato festimet e shqirimit qyteteve, ose brigadave, festat e brigadave, ose festat e gjarje në kohët komunitit. Pra, po gjithsesi, rrëzimi i monumentit të Enver Hoxhës mbetet... Po pra, po mirë, ta mbaroj. Pra, në aspektin e formës dhe përmbajtjes, ne jemi akoma formalisht gjë që ndodhë në shoqërinë e pazhvilluara, formosën primitive dhe folklorike. Dhe në mburrjet e rajoftjet katundarë. Pra, e gjithë që ka duhet them është, jam dakord se edhe unë kur është rrëzuar monumenti Enver Hoxhës, kam qenë në Gjermani dhe përpiqesha më të madhe, do më thonë, në rrethanat e kohës, pa mendu se si u rrëzu, se u rrëzu, do më vetëm ajo urrëtia që kishim grumullu dhe ajo që kisha ardhë aty ku nuk bëjmë të më, me gjithë se unë isha largu, kishte 6 mujë nga shkëtia, dhe këto demonkratët erdhen kur i ndorën nga komiteti qendror dhe nga siprimi shtetit, atë më kjo të e konsumuar, pra ndaj, unë them, që ne nuk duhet në burrimi, por ne, ba 33 vjetës, duhet të akishtit e zauruar këtë, duke e trajkuar dhe u balafëquar me faktet e njerëzit, e rrethanat, të si ndodhit, të ndodhit dhe shfar ndodhit, dhe jo duke ra gjoksin ato që ishin shërbim të regjimit komunit, dhe shërbim sigurimi shtetit dhe tashin adolin e rojtë të rëdun komunit. Në fakt, po të shofësh edhe me një vështrim më të tjesh, po të i digjojshë edhe dje, e para njerë, ju ka shpëtuar një gjë media. Berisha ka qenë kundër rëzimit monumentit, ju e dini shumë mirë, ka qenë debat, me e referojë një atyre të kodë, dhe Berisha, kur ka qenë të rëzu monumentit, është që ka kalu me atë bentin e që i dha komitetit qëndror. Fjatë ishte, fjatë polak. Fjatë polak, që ishte. Po, edhe u lërgu me atë edhe hiku, kaloj nga bulevardin, pra, se nuk donë. Mi po, si mas të referensave, edhe të Andi Bushadit, që është njëri i brëndshën, mi pysë një kapës, sot që kur vitë është kojë duke bërtit që përbërë kështu, gjithë tha, a gjyleshë, ta nuk e ditës, ta e di mësa, e tha dhe para disa ditës, andja, ka qenë e kurdisën. Pra, me gjithate, unë nuk gjykoj, atë shumë njërës, Tirana, Trit, ato që dollëm për të rëzu, se kisha arë momentit, por jo që të kemi këtë burjet madhe, se pse, ne kemi komunizmin gjallë, fakti që s'pas 38 vjetës, njërës, pra ndaj ka përfundu këtu kja partia demokratike, njërës shkojnë poshë balkonit dhe rrinë 50 ditë të kur rrinë para Zeusit, që shkojnë Jeruzalem, është të mërshme, që nuk do të vëndet demokratike, që nuk do të shëqërit të zhvilluar, shëqërit që rriten, balafaqohen, dhe kam një raport me të vërtetën, shtu rriten shëqërit e mdha, shëqërit shtetet e mëdha që kanë bërë historinë botë, jo duke gënyër, në gjithë të dim që gënyën, tali Berisha nga mjetin darë, në gjithë të dim që gënyën këtë të pëdës nga mjetin në një darë,
Ne e dim, i kam përmend tash se të rriti kap pa me radh. Pra, ne nuk kemi bërë një refleksion çfarë na ka ndodhur, si na ndodhi dhe pse po vazhdon të na ndodhë. Tjetra është që këta mërlla, po t'i kapësh, këta nuk e din fakt se çka kanë rrezu, janë shumë konfuz. Sepse nuk kanë rrezu faktikisht, i kanë kisë. Këta, po t'i shofësh edhe në miting, dje, edhe gjatë gjithkohës, njëri i thot dita e rrëzimit monumentit. Njëri i thot dita e rrëzimit bustit. Pra këto nuk e din akoma se çka kanë rrezu. Kanë rrezu monument apo bust. Sepse shumë për aty nuk janë më. Pastaj, ajo është shtatore, e më rrëpare, nuk është asë monument, është shtatore. Dhe, pra, po nuk jam, jam si simbolikë shumë e bukur. Po mënyra se si manipulohet, edhe nga njerëzit, edhe nga drejtues që kanë morë media sot dorë, si që është Dendi Fevdiu, që e dim në shpozicion ka qenë Dendi Fevdiu në atë kohë, ka qenë njëri i trungut gazimeve, pra, kjo Demalia, në le pas një hero, burë, po kena pas në i hero aty në... Po mjera të popu që kërkojnë heroj, më burë. Mjera të popu që kërkojnë heroj. Ne duhet kryem normalitet e burë, kuptos? Kjo heroj, kjo është e njerëzve folklori. Po qa heroj që burë? Heroj tani, ne suba tje sa më e madhe ma. Ne arritëm të vjetë sa bom hero, Haxhi Kamilin. E në verhoxha boni hero, Haxhi Kamilin. Edhe e boni revolucion fshatar. Gjithsesi unë mendoj që një komb ka nevojë për simbolet e veta, sepse kemi një histori shumë të varfër me simbole, Demalia. Një gjë, simbolet jam dakord unë, po simbolet nuk mund jetosh me simbole gjithë jetën. Jam për një moment taku dhe pastaj vendosem. Pastaj simbolet nuk bëhen me gënjeshtra, simbolet bëhen me realitet dhe me vërtetësi. Për shembull, simbolet në botën perëndimore, George Washington. Nuk është bërë duke rrejt. Me gjithë të edhe atyri i qisin sot me dhe që ka. Pra, si më të bëjmë simbol ne? Që të bëjmë simbol? Në tujti mu një simbol. Ta që më të të përmenë prapo i dhe shi. Në fakt, Demalia, më jep rast për një reflektim këtu, që e vërtet është, George Washington ishte një njeri me dritë jetë veta, sepse ishte pronar skleverish, pati marrëdhënie intime me një shërbëtor në Vezezake, si që thuhet paktën, etj. Por akt simboli i tij është bërë dorëheqja mbas 8 vjetësh si president, kur tha, stop, vetëm 2 mandate, nuk mund të lejojmë të bëjmë bret tjetër. Ky akt i tij është simbolik, nuk është simbol George Washington. Kjo është i dhaullë demokratisë. Domthonë ai mund bëhet edhe mbret me popularitet që kishte. Po. Madje ja propozuan që të shpallej mbret. Ja propozuan dhe tha jo, unë luftova kundër mbretërisë, unë nuk mund ta shoh. Edhe vuri 2 mandate. Nuk e vuni 2 mandate, pa ka qenë kështu u bosi rrug. Pastaj në vitin 52, mos jam gabim, 51-shin u bë me amendament kushtetues që nuk e vuni. Demalia, e di sa më bën përshtypje. Amerika, se ne kemi një, nuk e di, kemi një 30 festa, e bëjnë një muaj, po t'i mbledhësh. Duke fillu, që nga festat fetare, komtare, i rinis, i pleqëris, dëngër mëngër, Amerikanët për t'u hapë... Ta që të qishin sa ju dhe i fest tjetër. Po, do, qa feste? Po i dhënë, ta që jemi gjova parlamenti, propozojnë dhe për një ditë pushimi, ditë fest, që ishe një nga këtë budalë i kështë një kam. Okej. Po ta shofësh, unë nuk e di ti jeton Amerikë, di unë mirë, po unë i dëgjoj Amerikanë vetëm për një fest, 4 korrikun, shpallja pamvarsis, aty mbyllet. Jo, më kanë dhe ditë, kanë një zyre të mbyllet edhe ditën e Martin Luther Kingut, edhe ditën e shtatorën e kjo si kjo, të punëtorëve, si mund të qush, dhe unë kanë ato fest. Bëjnë mitingje këshu? Bëjnë mitingje? Jo, mërë zotni, ditën e pamvarsis, po këto lloj parade, pra ne pëthemu në jemi akumë... O, dhe Maria, sa më kujtoj paradën, edhe një gjithë që më ka bërë për shtyve ushtria Amerikane, që është ushtria me fuqishme në botë, nuk bën parada, nuk e kam parë të bëj parada. E ke parë të bëj parada, jo? Jo. Ka nevoj për parada, ta bëj paradën aty ku duhet, në teren. Të vjetë ta bëj zborin, ta bëj zborin aty të... Pra, edhe kjo që i përmendit ashtë ti, dhe më dhonë këto mënyri njerëzit e kanë ditë pushimi, unë shkoj ke hilja, më lidhemi ke bashja hiljës, pjekin mish, shkinja, më dakët, bim fishek zjarët, bababum, dali shovja dhe maroj.
Kush rri e kanë shikë që kanë tipë për të taku, për të festu, për një anë tjetër. Kaq. As dhe njëri parat para shtëpisë bardha para senatit, as gjë as kishin tanket as raketat as gjë. Kurse ne ke pa, po ka ba. Po harrove ti festën e pavarësisë të 100 vjetorit me tortën. Non e zez, ç'është bë. Ai kupton ty na, ai vjet thurmë, ai vjet thurmë sinqerisht njeriu. Ore njeriu mund gaboj pa dashje. Edhe pa dashje edhe të rrihiqet. Kurse këto, do me thonë, nuk të rrihiqen dhe quen triumfator dhe dunë dhe simbolikë. Të po, simbolikë. O Demalia, pse jemi kaq të dëshpëruar neve për data simbol? A? Po nga që nuk kemi realitet, nuk kemi fakte, në fakt nuk kemi data, fakt kemi. Nuk kemi data, nuk rënjëriu me simbolika, më unë prande për te. Ajo protestë, yeah. Si prisa, do të temë gjion kërësore, pra të. Ajo protestë, yeah. Fari sot atyre që kanë lindur në vitin 90. Ato janë sot 34 vjetës, ose atyre që kanë qenë 5 vjetës, janë bo 20 vjetës. Ato janë kontingenti sot që kanë dorë Shqipërinë. Sepse prezit tjetër hikën. Kështu është jeta. Njëri u ka një cikën biologjik, një cikën profesional, edhe me të mija, me të qia, me fat, e pranon atë gjendje. Në fund, a i përtejme, kërë një një poshti e pjetë. E shi, qarë mund t'i thush atyne, që janë 35-20 vjeç, që këte bojë protesta, gjoja për të vini në monumentit e në Verhoqës, aty s'ka atë monument, edhe rëzun në ramën, në fakt e rëzun, se më thanë, po të kanë thonë, e gjithan që i kishe ra ramat, i kishe kdash koma hush duke të bërë shkallët, të parlamentit të kishëve, ishtë të kishë shprit. Dhe më dhënë gjithë rëzun me kanë, ta shi, kur vinë tiron, ta rëzun të E kanë rëzu se ishte aratis në Turqi, Rama, e kishin prit me ceremonisë zyrtare. Po, me parat punë, e pema, me kuaj, dhe më thonë, këto, vetëm gënjim, dhe nuk kam, dhe kjo është në kulturën tonë, është edhe në kulturën letrare, edhe në kulturën politike, edhe në kulturën historike, shqiptarët e tamë si kulturë që gënjim vetë, nuk e pranojnë vetën ashtu si që janë, duan t'i hikin hik, duan t'i largohen vetën. Po si largohen, do t'i e thata. Po si largohen, do t'i vetësime. As t'i hida, po qa dush, rej e vetën, nuk i largohen, do t'i. Dhe më thonë, këta janë dhe njërës mërë për si gjithë që kanë një problem vetën. Se nuk ka një njëri normal, nuk e rëmër vetën. Se njëri u rej, nuk themi kemi e një rej, kur eshë dëtyrume. Këta rrejnë, dali, kemi rëzun, qënë rëzun këta. Pra, ne nuk kemi bërë një analizë, sinqerë, që pa ndodhin vitin 90, referencat historike i bënë ata që kanë qenë shërbim sigurimit qëtetit, që shkru prej zoga i fillimet që rrejnë nga mjetin darë, i bënë që malame që ka qenë kryetari e të usisë Republikës Socialiste Shqipërisë në vitet më të erta, në të delta shikijet dhe demokratinë, A këto qa shëqërije e pandjeshme dhe që farë media hipokrite kemi në. Nuk ka dalin rrejnë se cilin e sapë dhe kujti duhet. Do marrës një medalje nga presidenta. Po majem atë medalje, merë dhe dhjetë. Po ti me këta me vetën e veta, kam një raport kur dalin para pasërën. Pra, kjo është efekt një madhë shëqërije të tare. Ajo shka ishte dje e rëmë, arrojë gjitha të. Asë më pohët vonë për Edi Ramër pare, dhe ta morin të të rekin zvarë nëse. Se nuk është engjëllat Edi Ramër, por problemi është. Këta, rena tjetër e këtyre, nacionalistëve të dhe komptaristëve, sovranistëve, e pëmër, gjoja që më karën dumu, dje ishte parula me fushë bardhë dhe me gërma blu, pjamuri grekë, që ishte shkuar Free Beleri Political Prisoner. Ja ku eke. Po si mund t'jen këto sovranist këto palaqo? Si mund t'jen nacionalist këto palaqo që nga dele dha i pasaj, që është a i? Si mund t'jen e djathë, e djathë a në gjithë botën është nacionaliste, ekspansioniste. Po m'hike me një kokë, si mund t'jen e djathë, vetëm kjo është mjathë, vetëm kjo është për t'i thonë këtyne, Djatë të vafshi, letërri e dhe rama e kur mos arshio.
qërë palacës janë të. A e kuptu qërë palacës janë të. Fredi Biler e një terrorist që e ka dënu vetë Berisha kërë ka qenë prezident për vratjen për shpi, një njëri me forcat manti, manti shqiptare, me forcat më ekstremiste terroriste greke, ja, me qërë duhet në vimë pushtetë. Kur më sarsin këta? Këta palacës, kur? Kur më sarsin? Po ju ka dhe një ratë, zotë Hila. Në vitin, qa vitin ka tjene? Në vitin 60, duket, kur erdi me Meqeo në KB, dole nacionalista qiptar për të bërë demonstrat kundër me Meqeo, kundër regjimit komunist. Dhe ishte krejt normal. Në këtë demonstrat, erdhën dhe greket me parrulla është në New York Times. Ta gjeo New York Timesin, e kam pas bilet ziku. A taj kohë, është bo skandal i madhë. Erdhën greket me parrulla për borja e pirin, i to greke e New York Times. Dhe nacionalista qiptar të dejnë ati vinë nuk janë këto palacët, këto palacët që këndaj këshe ishi djetë. Nacionalista qiptar e lanë protestën kundër me Meqeot, dhe me flamuj shqiptar është bo rafje masakrim, janë rafë grek me shqiptarët, kanë përfundu në duket një 30 ta vetë shqiptarë. Janë rafë shatëshe. U rahën shatëshe, thëm. Si rihën në shatë, që rihën 5 me 5 Dolen ato për pretendimet e teritoreve me kundre shqiptarëve dhe parrulla, që kishin dajë kundre me Meqeot, poshë komunizmi, poshë me Meqeot, e lanë i hudhën parrullat me Meqeo, një turën vekde, dhe njoni është dënu një shqiptar, është dënu disa vjetë burë, se e masakrojnë grekti. Pra, ore i pranoj ato, me kërësi, po këto palacën, sheshën së këndër bejë, arri edhe dalin, dhe dhe një palacën tjetër sot, kjene dova ke lajme, so nuk më të ripa i përmen më me emra. Po thua më emra, thua e pa merak, thua ja. Po, na keni lëdhë me kemë së përmen një emrat. Jo më jo, të... Thua e pa me rakë fare, nuk... Se këto, e di kërë kam problemin më ato. Ore dhe tjesë, unë e pranoj më mirë Belirin, e pranoj Belirin, e pranoj ashtu si qësë, sepse a i thotë, unë jam shtuk, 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 jam për grekët, do t'ju bëj, qatë ke mundësi... Himara është greqi, mbaroja e punë, për mua. A i nuk kam problem më ato. Po këto hipokri, edhe që impostojnë t'i elitë intelektuale, si që shkri Gjekmarka që gjithë shku në greqi, dhe thotë, duhet në ndimoni që të lirim Belerin si i burgosë politik dhe Belishë. Palacë! Nuk do t'a besoja në qovë se nuk do t'a kishtë shkruar vetë në fakt. E ka shkru vetë, vëlla, ka shkru vetë! E, kjo ishe rëndë. Kjo më trishtoj, sepse Jack Margaj është njëri i kënduar. Pas njerë i kanë duar, hiket a i bëndë ato shkrimet, gjoja satirike, do t'imitoj Pishtën. Po këta ka një double standard, se do t'imitoj Pishtën, ne imbrën realizmi socialist, këto nuk kanë poshë më rria. Ore, mund t'jesh kundërshtari imi. Edhe të dy, ne sa debate pojmë këtu në studio, ja studios, nuk bim d'akord për t'lasër. Po unë respektoj boshin ta, pamërshisë të mund bim d'akord, im respektoj boshin tim pamërshisë të bim d'akord. Po jo të ashtë i sepse kam hitën për para, unë këtyne nuk e di që aftyre t'i vejtë, kam e leonë, të janë trektarë të amushë. Ky, veriori mafë, që i ashtë edhe i persekutu nga komunisti, dhe në përsekutu. Dhe diçka tjetër... U persekutu nga komunizmi, ky kura komunizmi ishte 5 vjetë, kur u persekutu këtë palacë. Unë që dhe më zemë këtyne palacë, se këta jënë palacë, një njëri që në e flamurin grekë, dhe mështetet me grekë si që ka qenë tërgjysi i ati të moralizoti që në atër që nacionalistë edhe gjithë të moralizoti këj nacionalistë i madhë ishte aty ke flamurin grekë. O flamurin grekë ishte. A e kuptot që farë palacë është jëmë tamë. Ty në kësu duhet bëhe hila, janë palacë o maroj puna. Nuk është burri mire një ramë a fare. Absolutisht jo i mire korruptu me gjitha ku i qatuz. Por këta janë palacë o patë pun nga Liro, e di që më bëri për shtyvje që ishte me rëndë, një grua që flise për lirimin e Belerit 20 minuta. Ma more për gojë. Pra, nuk ishte rastia jo parru që e plunë qeta edhe e ndorën aty. Po, edhe s'kemi që i bëjmë.
kemi si bëjmë, dhe ishte parrulla më e madhe, parrulla më e madhe ishte ajo. Ashtë problemi është, po ajo që doli e foli për mbrojtjen e Belerit, një greke që ju dhaj 10 minuta, ha, fjala në tribun, pra, ore, po jo këtu palasë, po s'ka një fisa një varkë shumë madhe, e shkrujta sot me një shkrim, kur sot ke andët e parnatit, ju grekoman, sramastru qelpsina, ka dojnë qelpsina, me varkë në Tiran e me krye të thellë ke Athina. Ju turkoman që doni me hangrë me dy gërmaza, da që e do edhe për Erdogani që ka shku edhi, ataj turku ju shtynë posit gëllbaza. Pra, ore, unë mund tjetë kundra hilë, po, dhe tjetë kusht tjetë hila, po, nuk kam përshku më bo me grek e me tërë, si që më bo këto dhe i kja akoma, Në fakt, kjo të regon dëshpërim të opozitës, ha? Do më thënë... Së është të dëshpërime, ma? Jo, mërë është kapur, njeri ju mund tjetit... Se mëtë, të jemi të dëshpërime? Po jo, mërë hila janë kapur, është vazhdimësi e një politike e njerëzve të kapur. Të kapur nga sigurimi shtetit, kapur nga shërbimet sekrete, se si thoni ta manë. Ka shqip, janë gjëra që dihet. Janë gjëra që dihet. Dihet që në takojte Kadrias Biu, kur shkojte në trafoj, para sekretarit parë, ati nezët, babës tia grënezët, ke ka pasenë. Dihet që në takojte. Ishte, a i që ishte double agent, i rekrutu nga fillimisht nga sërbët, e kapën mas në shqiptarë dhe e futën në double agent. Dihet kush është. Pra, se nuk i hapim të ndoshe, pra, ka një lidhje. Në fakt, Basha tha të hapen e doshet e agenturës së huaj, tha. Të u dëbëzët KGB-së. Pa diskutim, që duhet mu doshet, pas ka hapi doshet, në ke dhonë mu doshet në time, big deal. Ja disa ati që kanë raportu, disa punëtorë nga kino studio, disa komëshit, disa kështu, big deal, ata s'ka gjëndorë. Që duhet mu emërën. Jo, doshet e këtyne, që vazhdojnë sot linjat, nuk është rasti kjo që po ndodhë të shi. Nuk ishte rasti kjo që mund Belerin këto pikërisht në këtë moment. Kërë që e kishtë dënu vetë Belerin. Kërë që u prishtë në Amerikanë për qështjën e Belerin. A ka një koherencë që njërës, mërdo? A ka një moral? Si që të qërqilin me gjithë, me politika është i morale. Po ka një moralitet brënda i moralitetit politikë. Që fa që thejmë në ati i bardit, dhe gjithë kalon gjopa i numëru, Quni, babi Zenit, i korruptum, qasik, kalon akuz, pa i thonë, dhe nuk kalon 6 mujë, e shef që u dëpsu Lulbasha dhe mund mos ketë vend për këte, mund mos fitoj si deputet, dhe ta shi nga bënd dhe filozofi, sepse unë ndryshoj, se unë i bindem shumitët, jo, njerëzit me moral, dhe thot Abraham Likolli dhe sikur i vetëm të jemë, thot, dhe një njeri i vetëm, thot, po të ke drejta shumitë, Ku kam fëtyrë këtëmë? Të me i pasë këmë shqitë zjeme bjo. Do të kërkosh të ljargosh nga lagja. E qartë, ndërkohë, unë kam iden, i lirë që futja, pavarësisë në shqiptarët nuk jemi nacionalistë, por futja e elementit Beleri, në një kohë që harrohet shpejt, ka për ta dëmtuar si kauzë, unë them të pakten me ata shqiptarë që jo nacionalistët e Facebookut që nxjerrin gjua me vjetën në botë, kombi vetëm në botë, këto. Por për ata që kanë 5 pare mend, që janë njerëz serioz, kam iden që dëmton kauzën e këtyre të 22 vjetorit, se i bie që, më falë, 20 shkurtit. Se i bje që 20 shkurtin e pas kanë bërë njerëzit e Belerit e pas kanë bërë agenturat e huaj, ja, nuk... Ajo jërë nuk është për te. Ajo është qesharake. E parë, rrallë parë, jërë të janë imtancionu aqëti, se të dy ditë për para, dita funit, në jesë rama të rëzohet, kanë 11 vjetë, si si vjetë turp ka vetë. Si vjetë turp ka vetë. Kuptotit në kohë tonë ka qenë gazu histori. Do t'i bi, atë majhë, do t'i bi, a i dite, bëm, e husëm tokë. Ky prap do t'i bi, prap e husëm tokë. Edhe këto rama ka 11 vjetë që i përplasi husë për tokë i ka bo qeshara. Të thonë dhe të rëdzëtë. A këto ku janë, si s'kanë,
që ka një raport me vetën, pritët da, se njeriu kur kësot një fjallë, 2, 3, 4, 5 herë, nëllë, o merë plume që pa e vrite, ose që e në këtë punë, shumë nuk shko më. Pra, këta kanë, janë inflacionu dhe janë botë pa besu shumë. Lene lojna që bëjnë të shi, gjithë halin e diku e kanë mërhida. Po vje 25-a. Këto dunë ka rigen e deputetet, nuk është po të shofësh gjithë diskursin e tyre, ha? Në për studjet e kazaneve medias, gjithë diskursi tyre është se si këto do të mahen për ta, nuk e kanë objekt rëzimin e ramës. Këto më shumë kanë armik Lulbashën, pjasë është për të konsideru kënë e kondërstari kërë, se për të lullit të një. Me gjithatë, Demalia, më falë vetëm një sekundë, përsa i takon Bashës, unë shikoj një loj, ka hedhur disa teza, teza e sistemit zgjedhor, dhe teza e hapjes të dosjeve të agjenturave të huaja, mua më duken teza serioze këto, dhe në qoftë se vazhdon hedh teza të tilla që do dali edhe mbi veten e vet, ndonjëherë duhet të dali. Kam idenë që mund t'i marri territor Berishës, ë? Po Berishës, po jo do të mundin në Ramën. Jo, jo, Rama nuk ju bet. Shiko. Ore. Këtu janë akoma në betejën se kush do dali pari në opozitë. Kush do jetë lideri i opozitës? Dhe Berisha nuk e ka leadershipin e opozitës sepse ka në ngratën që nuk e lejon të iki më tutje. Po jo vetëm në ngratën, edhe mos ishte në ngratën, po të garantojmë ty nuk bish që më pushtetë. Ore, kjo është parti që duhet ishte varuar në 97, normalisht në një vënd me minimum demokracie dhe kulturën demokratike, dhe lirije zgjedhjes, kjo parti duhet të ishe përfunduar me 97. Nuk ndodhë kur ndodhë që ajo që ndodhë këtyre 97 këthejt prapë në pushtetë. Pse? Sepse ne politikën e kemi përdorë si politikë bajraktarësh e feudalësh nga të dy kratë. Pra, ne nuk kemi ngritur, këto nuk kanë arë politikë për të bërë, si që thotë Nixoni, po kanë arë për të marë, dhe kanë arë për të shërbyë atyre që i kanë pruk të në politikë. Me shkërdën djale kanë arë të në politikë. Me shvepra kanë arë të në politikë. Me shkonkurenta kanë arë të në politikë. Me shbëlla faqime kanë arë të në politikë. Se nuk ka një gazetarë, njëherë nuk e kam digju, që të drejtoj një pytje Berishës, lidhje me dosjet, lidhët në implikimet e ti po i rëshqasën dhe e mera i fjallën e folë 20 minuta. Ose Ramës si drejtojnë për problemet që ka direkt. Po pëse kjo agrizim, pëse kjo konflikti madhasus e këta dhe kur pa taj dalin e këta që po ne po mendojnë për interesin publik që mos nëjti të rinja. Për një mërë falashoj, dhe bojë shumë një si të ju nga venit. Pak të në shpëtoni njerëzit ka një lëdur. Se njerëzit nuk vitë për këtyre në Shqipëri. Kështë, pra, ka arë një moment që nuk bame, duhet tonë bardhës, bardhës, zezës, zezës. Nuk kamo kjo punë të shkrimi që në gjyra që të futemi në parlament, morem një karrige, morem atë rogë për i 4 vjetë. Si vjetë, një është pa. Unë nuk e ditë të neverisën dhe ta kanë kriju një loj neverie. Dhe nda jo pasaj, karo, që është ajo, e pëdës që i kërë flokët Berishën. Dhe se ajo, sot nga nga kërë ministria dhe ke ministria mërënçme, është 1 kilometër e gjusë sot. Ajo, Floriana, si e ka? Garo, Floriana Garo. Garo. Dhe edhe ajo pasaj të qikni, edhe ishën sot 120.000 vete. 120.000 vete. Shiko, si mbas logarive të njerëzve të pavarur, që kanë qenë aty, kanë kaluar aty, turma shkonte deri tek ura Elanës të bulevardi, që dihet ku është, do me thënë një distancë 150 metra, dhe do me thënë gjusë ma e mbrapa njerëzit ishin shumë të rallë, po kjo duke i edhe kur në Disney në celularët që... Njeri ju edhe për propagandë, edhe për stimulu, edhe nuk shtovi, hiperbolizon nga gjërë. Po jo hiperbolizim nga kërë ministria, po da bëj ke ajo që është arteve, ke
Muzeumi Arteve, që e ka... Galeria Arteve. Galeria Arteve. Dhe e ke Galeria Arteve, nuk është më shumë se 300-400 metrë. A, 400 metrë, a... Po ja vëm 400, po s'është më shumë se... 400 metrë. Një kilometër është nga universiteti me sa di unë deri te Skënderbeu. Po, dhe e bile, tamon, një kilometër është nga universiteti, po, deri te Skënderbeu. Dhe e ke ku ka qenë policia me dorë është 1 km. Sepse i gjithë bulevardit deri ke treni, ku ka qenë treni, ishte 2 km. 2 km, fix. Pa, ta shti kjo, plus që ishte një grup i gjeshën të lima të apër tribunës, me shifë e kërë dronë. Dhe pastaj këto tjere të ishin të apërda, si arra që i gju ka qoni, 5, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2. Po ja pas kanë qenë 10 tjere, po qarë mesaj që jetë ti. Qa, dhe këto ushqe me lukë boshmërë. To, e di pse, se nuk kanë qëllim më rihila për të ardhë, se ajo garët do të hy të marri dhe ajo një racion, do të hy dhe tjetë të marri një racion, e kanë pa që i majorancën në anën e PD-së e ka Berisha, pa diskutim, po, do vinë dhe rrudhën dhe i aty kur nuk banë më. Një e dyta, pas taj raporti me drejtim, prit një, po kjo njëri është i akuzumër, do. Nuk po thema a shfajtor ose shfajtori për mua shfajtor, e kam thënë dhe njerë, kjo për klubi Partizani, kjo është i kafet e në gjmija hozër. Kjo ka 97, kjo ka rrugën e kondi, kjo ka 98, ka te, kjo ka te. Qarëmër zëtëmë? Po që më pëse? Pëse më pëse? Pëse janë këto lafanjos që lëpihen për një kosk? Edhe duhet i dhim në këtyre masavazite? Po ju më ka dhe njërës që kanë një, e kur flasim pa taj për kuraja, që vide, këtu është e fjale e lirë. Fjale e lirë e kanë këto më në media, në dita e në janë bo bajat, vje frimat televizorës. Me flamur noke, me pardhe, me berishe, me garoj, me dreqe, me dbiri kje, qëto natë në gjithë televizionet. Dhe pas ka median e diramë ndorë. E din të të thotë, autoritarizëm, diktaturë, a i është autoritar, i Hungarisë, Putini është diktator, s'le me hapgojë, e mështë në burgët. Jo, diktator është Kim Jong-uni, gjanëm që diktator është Kim Jong-uni, se Orbani i bënë sa zjedhje, është në bejë, po Putini... Po pra, lejon një lojë, po edhe kjo zjedhje. Këto bile si erdhën dhimë ramët, këto thënë diktatura, regjimi, a i thotë jaku i nëma, i kam lonë para kërmeshtëri zalin, e marun, të në shpatë për tonë, medjat i kanë dispozicion, plasin qdo notë, rama këto po i mytë me hapstirë, po i mytë duke i lonë, plasin për ditë gomarlike, pra ne e ke pa rama nuk dhejnë më shumë. Se s'ka që të thotë, ataj, se rai... Jo, në fakt... Në fakt, duket kjo që është strategi, sepse nuk lë asë njerëzit e vetë që të dalin, dhe i vetë nuk është duket dalë më, dhe kjo në fakt, është e thënja Napoleonit, kure shikon kundështarin që po gabon lere, mos merë asë një veprim. Dhe, apë jafësirë, dhe këto i pëqancionon dhe janë botë në veritëshëm. Pra, a i është aq i zgjullë, se a i nuk ka që a thotë më. Probleme ka me qeverin e ti, kryeministri ka hitë, në hetim për korupcion. Sigurisht problemin të senatorëve jo që duhet të marrë një drejtim. Pra, po ajo është aqë i zgjuqë, sa që thotë, leni këta, të kupto, tuti ka i kondratia ka i herë, boni një gojë, me edhe zgjede 2025, mi po ku e qo kjo shëkërin shqiptarë, ku e qo kjo zhvillimin e demokratisë shqiptarë. Demalia, në 2025, një rifitore e Ramës, unë kam i denë që nuk e shkatronë opozitën. E di që a do ndodhi, këta që do t'i fusin në listë Berisha, do knaqën se do marri një rogë aty. Pas ta i thonë, ja rabi, do vi 2029, futemi prapë. Ata që kanë met aty jash, do thonë, isha, da futemi prapë edhe neve. Hapet në i vend dhe për neve. Po si dhelë pra që shkonë dhe në baskoqeve të dashit, isha la po i bjen edhe këta, po shkojnë bashkë Ramës, isha la po i bjen. Papa, edhe do vi një dit që Rama, ore një dit Rama, do të mbyllit ciklin
e jetës edhe biologjikisht. Jo, kam idenë që mund politikisht mund t'ja lejë Erjon Velis ose ndonjë pasar si po përgatit. Po nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi fare, nuk ka rëndësi a Vjer Rama, a Shkon Velia, a kush. Problemi është çfarë strati po ngren shoqëria shqiptare për një zhvillim minimal demokratik dhe shtretit drejt. Kjo është, sepse më intereson se nga linë Baçe, Rama mu, apo Berisha, apo Flamur, jene Flamur Nogës, atë është, ajo është turpi, ajo është, me gjithë nënë skandali, ma gjithë nuk ka shku gjënë, ore, në nënë djetën, me gjithë men ishin ato që ishin shërbjore i gjinit komunit, po ishin një parë e laborimit, ishin një sent politik, a kupto? Ka për parlamentin në djetën, ishte dërke, ishte ishin taj njërës që pakte me gjithë e kishin qenë shëftat regjimit, pa pakte në bisejt normale. Ta janë e ke vure, këtë ka pas bodhe Tritansheo, dhe e bon akom, Tritansheo, spioni, tjetër, që e qoj presorin e gjimnazit partizanin në tërmim. Dali Tritansheo, amohi. E ti gjithë tjeronë, ma, me komitetin remis, e që dite me në kapër pëdallon të gjona e pëse shkëshim e pandokë në plashtë. Jo, jemi gojës i se jenë Amerikë së rindot në gjyqë. Pa letë u dhe në mërë pëdhja të kur taj kërët a kënë gjyqë në pëdhjë pëdhjë, kam ardhë, kënë kam thonë shumë njërës, hajtëm tiron, kam ardhë tiron, kam neti muj, aty kam kjeni, kam thonë bilet të jam, që të doni me më taku, më thoni ku jeni, dhe, sot ashtë jenë ato antikomunista, ta që ka rëzunë më nume, O, Lio, dhe gjo... Dhe prik të ashti, dhe këto të ashti, të ma hu me pjede, vazhëtës. Te ke një, të fuaj, nuk... Jo me pa e ma... Të një si gentilja të shi, si të zënë vjejt moj qik, moj let, je si Robert Foxi. Nuk ka i qik nga mra, po jo. Gjo, ka një gëzimi madhë që të lindi në te opozita, ishte që u bashkuam me Gazbardhin, jemi më shumë, bashkimi bën uraganin. Që mësë, duke serioze, pëse qeshë, burë? Po qa uraganin, mërë burë, ja, mbajemën datën edhe shkëputëk. Po ta garantojën. Në 2025-ën, Rama do t'i marri këtyre më shumë deputetë të shkasë. Sa ka sot Rama? Rama 74, të ështëti. 74. Në 2025-ën, do t'shkoj 78 pa frytë. Atere, ka dhe shumë vërteta, një nga të vërtetat e cila është kjo që thash që thonë që ky ishte një uragan popullor, bashkimi me Gazbardhin do bëj uraganin popullor, mrekullia e bashkimit. Ndërkohë, sondajën zjerin që Rama shkon nga 74, 84, ose 90 deputet, nëse zjedhet bëjnë sot. Si e shpjegon këtë fenomen? Ta shti, ajo që përthoja është, dhe më thonë, imaginon qëfar gjëndje të rëndë është shëkëria shqiptare, politika, media, sa që arrim në këtë pikë, që pas tre mandatesh, 12 vjetë, që vetë veti u konsumohet pushteti, dhe pas gjithë këtyre problemeve që ka kjo qeveri dhe aferave korruptive, e njerëzve qeveris të nënhetim për korupcionet, disa janë burgeri, mos të rëshem të ashtë një nga një, kjo arrim prap që tjetë fituse. Shiko, një sekund, kjo është edhe afsia Ramës që të ashtë, shiko, unë vërtet mund t'jemi korruptuar, por unë e godas korupcionin, ja ku i kam dorzuar të korruptuarit, ndërko ju s'keni bërë asnjë mea culpa, dhe ju jeni të pabesueshëm, ju thot. Sepse këta, sa ju arrestojnë njërin hop, qojnë në demonstrata. Këte desha të temë. Pra, Rama dit luaj, politikisht shumë bukë. Të më thonë, i godet këto, me ate që këto, duan që të godasin Ramën. Rama i godet para kynë. Rama është një hapë për para. Unë i digjoj prap këta idiot, se idiot është për të thonë. Që thonë prap që është ja me Ganigal. Që është ja me Ganigal, u vëllë gjyqi, sekretari shtetit që këto e trajtojnë si kur tjetë në i kryetarë komune në Lapardha.
të merë, a i mund të ketë 1.000 defekte, ka 1.000, pastaj dhe kje dëgjojsh edhe dhja të iki prapsorës i kontrollojnë gjithë politikën, Shiko, a i mund të ketë 1.000 defekte, po Amerika nuk ja let kujtë të tjerve me avu në pat defektet. Po alere tashi, a i ka maru Kolombian, e ka maru tre universitetet në Amerikë, dhe këto i thojnë një njeri, si thamë, i pa pregatitur, shumë i dobët. Mediokër. A këptoti ku janë këta? Flamur Noka i thotë sekretarit shtetit, superfuqis botës, mediokër. Po kjo atë marrë rëvolën t'ja fuqës vetës. Këtë thotë, për i faktet dhe mëndë, këta e në një gjendje të mirë, totalisht të mirë. Dhe Rama, prandaj, Rama ditë lujë, Rama nuk ka miq, Rama të lëshë shumë, kur vje puna dhe ka dhe e thonë, e ke bosh, ko i jepi gjevap. A ka përgjësi? Pa dyshim që ka përgjësi. Por, në një kohë që këto pomiren me këto gjëra absurde dhe me luftën me vetë vetën dhe kush do të hynë parlament, Rama përgatitet për zgjedhje. Pra, këto thonin, me gënikën, Rama ishte shumë për para këtyne, kishe përgatit ardhjën e Blinkenit në Tiran, edhe rinte i qetë, Blinkeni i tha u dhejkës model, që i tha ato të vetat, që edhe unë nuk jam dakord, do më thonë, deri në atë pikë, e exagerojt, të më drejtën, se kjo është një qeveri që ka 1.000 probleme, por, të vazhdojnë akoma me qështjen, me gëni gëllë, ku qështja me gëni gëllë, unë bëllë, dhe Berisha dhe le thotë, s'ka forcë në botë që ndalë marshimin tonë, revolucioni marshon, thotë, o, do të bëjmë në Megoni, atë përgjigje për Megoni Gallo s'ka. Po, nuk e di më. Dëmën, këto sinqerisht, me një pjesë ma dhe këtune duhet meret e psikiatria. Nuk mundet të zbërthesh këto me arsyetim. Se s'ka në arsyetim. Ta e në borë i spitalit, psikiatrik, merë dhe që 3-4 psikiatrë atje, edhe kaq ulamë. Nuk mundet, dhe më thënë, edhe media është humbje kohë, të të një gjëshë e mërëma të garën me bardhin, ke opinioni, sa që të shë, unë e kalojshat, pa, se qëtë një gjëshë ma, sepse unë kam, dhe më thënë, disa formula bajate, dhe ajo që të njësat të themë, arroba, ke pati, shar respekti mund kesh për një njëri që nuk ban profilin e vetë, nuk ka respekt për vetën e vetë, kusht do që tjetë. Imitojnë Berishën dhe të folën, e ka pesimitu dhe imitojnë akoma, të atu e njësa Tritan Shejo, edhe gjishën kështu, edhe intonacionën, edhe Flamur Noka. Po Flamur Noka ka drejtë, ata imitojnë. E, shiko një komend, se lezën, se ka që fyrët madhe rjeti, kur mendonë kush janë për krasit e opozitës. Burk, jo burgë, po burkë. Burk Ramën dhe kopilat rrethati krejt, burk konfiksohet pasuria. Pritër burë, se ka tjetëri. Populli do doktorinin, ilaqin e demokracis, shpëtimtarin e rinis, fëmive, plejqve, Shqipëri, sa më shpejt, diaspora, bashko, në revolt, qeveria e kupton që populli nuk e do vidh ku i gjete parat, ku i gjete tokë, nuk ka shpri, ka shpresje. Kur ka ka shumë tokë që janë zaptuar me mira, nuk do... Janë dhe këto, pasaj, që janë dhe këto, kjo bo deti Kosta, kam thonë dhe njerë, që është kjo, që më kujto mërgat në qyqeve, që është një, ka dalë të është komiteti Shqipëria Lirë, që vinë për votër, që është një, nuk e di, ato lenëm, ato e stradëm, këto, ore jetën e një boti reale, a nuk e di, nuk, nështë a jam unë gabimë, nuk e di. Jo, shiko, është një qikë surreale Shqipëria, është një qikë surreale Shqipëria. Se, unë jam një poshtë qinezë. Me sa duket, mirë po, shiko si është, kur neve kemi një njeri cili fiton në mënyrë dërmuse me vota, dhe në kratë tjetën një opozit të vjetruar, të stërvjetruar, po barazon e Enver Hoxha në pushtet, se Enver Hoxha faktikisht dhe një 74-ën, bile po e te kalon, në kryet e opozitës, në kryet e një, të gjysmën së Shqipërisë, faktikisht. Ndërko, Orbani vërtet fiton 80% të votave,
Pa jo 20% që tjetër e ka kuptu pa fuqinë e saj dhe ka ngritur një parti që quhet Qeni me dy bishta. Një ndër partit opozitare. Se e kupton pa fuqinë e saj, e kupton që është grotesk, po nuk është banale, nuk është banale. Problemi është që ne dhe opozitën e kemi banale, më vla. Dëgjoma, dje, po ju thot 5.000, dhe a që ishin me lërën, ja 6.000. Po po ta që 10.000 maksimumi, po ta që 10.000 maksimumi. Këto nuk pretendim, kanë qenë me gjitha të 10, po ja dhëmë. Po ta që 10, a edhe 15, po ta që 15. 20. Me a bo qefin edhe, edhe asaj gosës, që e garos. Pa, pa. Problemi është që këto pretendojnë që kanë vetëm antarësi një 150.000, duke, da? 100.000. 100.000 e ka nulle, e ka nulle stekën, të ashtë di. Pa, kam një antarësi 100.000. Do me thënë, si kur antarësia me një shok dhe me një fëmijë vetëm, të vitën 6 do të ishin 300.000. Po po themi 150.000. Po themi 100.000. Si që thave... 150.000 kishin dalë të stacionit trenit. Pa, si që thave zënjën Shagaro. Dhe kjo, pse nuk vjemo një? Sepse kjo shumë e shumë tut në radhë parë, kjo i njëron ato halëgjit, dhe më dhënë, i poshtron ato halëgjit e shkret i kanë shku aty me gjithme se me nëjë se mund bodhën e gjo se ka shumë që se du në ramën. Ore, full të regon që ramën nuk e du në 50-60%, po problemi jo nuk du në dhe këta. Kështu që, kjo është poshtrim edhe për ata që vinë ato halëgjit. Jo, jo, e vërteta është kjo që theti, ramën 60% nuk e duan se rama 20% të votave fiton. Po problemi e që këta nuk i duan, do më dhënë, kjo 60% ja së shtetyre. Këta nuk i do një 50% shtjeder. Po ja, Maria, unë du të hekë ramën sot me 100, më thunë. Me 100, më dhënë. Pra, si mund të bashkojmë unë, a kam një dignitet për vetën time? Si mund të bashkojmë unë me njëri që më rënë një herë, dy herë, tre herë, katër herë? Si mund të bashkojmë? Pra, kanë Amerikanë shprije, mre një herë, tur për ty, dytë një herë, tur për mu. Demalia, në protest pritej pjesmarja e partisë Lirisë, jo ta kisha fjallën këtu, dhe që bëjnë, është për e njëta pamje. Do të rëzëm sot ramën, sot është fundi, del mas fjallimin flamuri, x, y, me rap, një patetizëm që të neberit gjithë shka, dhe pas ta i thoni, shpërndaoni, qëllimi u arritë. 11 vjetë është kjo pamje. Po kush mund t'i gjimoj më këtyre mbra? Po që janë këto televizionit që merin vetëm me këte rrëdhë vicios të kësaj mizerje? A e kupto që farë humbje kohë për bënë media? Ore, jenë tiran, ti e di më mirë sonë, më thoi shokët e mi ki nuk qajnë kokën as për socialistët, as për demokratë. Sot nuk shofi më televizorën. Dhe ato analisët të dalin të kujtën se jonë qëndra botës. Nuk shodin në televizor, edhe ka arrit një moment në verije. Plus, jo në dalë këtë se funja funit kam hapsirën të them ato menimet e mija, ta kam thonë dhe jërë kush dhe të bida kort, kush dhe të mos bik, kush dhe të thot. Jo, jo, unë kam qeftë të marë tek për tek se më zhiesh me tjerët, më zhani, fillo. Jo, më pëse, ke gabimi le u zhune dhe ti mëron. Unë nuk zhije me njëri. Për amon ti, nuk mund të fillosh. Kemi arë për diskutu hilin, a i diskutu milin. Kemi arë për diskutu politikën, do më fut personalit, si apërtoj kërkujtë në. Se unë nuk im qifem kujtë, nuk i kam qef vedetime në herë që të them që jam dryshen nga shfar jam. Ase kam hek vetën në herë intelektuali math, ase kam hek vetën në njëri me vlerat veçanta, ase kam hek vetën që jam një hero, ase që jam njëri normal. Demalia, pjesmarja e partisë Lirisë, Meta tha që jam në një takim të rëndësishëm në Egjypt. Ndërkohë, Kryemadhi nuk mori pjesë. Ka një rënje drastike flitet të elektoratit të tyre. Në një provë që bënd të bëni një miting tek plerat e Sharës, kundër inqeneratorve, patën vetëm 12 veta. Dhe flitet për një rënje drastike të popularitetit tyre, gjithse si e shikon, a i ka ftuar në koalicionet e Lulzim Bashën, si e shikon pozicionin e Ilir Metës? Pozicionin e Ilir Metës dhe të Sali Berishës dhe të Monikës e gjithë tyre, unë e shof një luft për shpëtu veten dhe për shpëtu gjën e vjedhur dhe gabitur. Kaq!
dhe nuk kemi pse gënjejmë më, mjaft më. Kjo është lufta kyre. Sepse ka një gjë, një njeri që ka hynë krim, se këto nuk kanë bo gabime, gabime bo çdo njeri. Këto kanë hynë krim. Po tash i vetëm fakti, që Meta është me zë dhe pe figurë për 700.000 dolarë, është mjaftueshme. Çfarë duhet më për, çfarë duhet më për dikur? Berisha, 97, 4 vrarët në bulevard, çfarë duhet më? Mendon se ka ardhur momenti që këta këtyre ju është mbyllur karriera, do më thëmë? Po karriera, po e po, jo vetëm këtyre, po edhe nga socialistët. Po këto duhet merë dhe drejtësia me këto. Dhe shumë e vështirë se këto të gjithë që kanë qenë pushtet një ati i di shumë mirë, shko shifë pasurit e dukshme, jo pa dukshme. Pra këto nuk mund të bëjnë më njërëzit. A, njërëz që shkojnë për i sanduic e për i 10.000 lekë ke rruga shpresës, a shi t'jesh rrugë shprese me 10.000 lekë, që që ke rronë. Kumëto? A, që kosh aty, ju arritë që lini protestës, e rëzumërë. Rama, e shkatruan Ramën, e shkatruan. E shkatruan, mo, që i kanë bo Ramës, mo, këtë dje. O, nuk i kanë bo Gjojnë Verhojës, këtë që i bo në Ramës dje. E coptuan. E coptuan. Pytja ishte kjo për para, ta thash. Ore mirë me 20, me 21 që dë nëmë. Qiko, e dikush është problemi, o Zoti Demaliaj. Zoti Demaliaj, Rama dje, e kishte ikë në Turqi, kishte marrë me vete edhe gjithë qeverinë. Do me thënë, godinat e qeverisë ishin bosh. Dhe këta nuk me... A e kuptonë është farë situatër. Të digjovan bërëm edhe një debat, se një që ma kuptove, në lidhje me ate që së ishin janë futë civil. Por si, ma kur do në botë edhe këtu, kur ka në gjarjet në vajnë në tjetën, i ke jo një dy, po ke pak të njësmat e njërzit që hynë se civil në radhët e që mos nëodhin e jo, a që më tepër, jërë mas një më shtatorit, po pëse nuk nëodhin Boston këtu që ishte ajo maratona Bostonit edhe a i vuni bombën në aty u vrant, i zëtë vetë sa u vrant. Pra një njëri që me... Normale që ti kur hedhë shashka në turm, do arrestosh nga policia. Jo, përprit, nuk e dihën që a kemër, zotri. Momenti këtu, ti për shumë dhe të kap një rast, unë në lëmë polici, momenti që u fusë dorën në gjep, a i edhe për dhjujtë vrasi nuk është i përgjeshëm. Nuk ka përgjësi. Se nuk e dihën që a kisë nga gjepi, pra një thotë durën në timon. Ske të rejtë me bëha si veprim durët të timonë, sepse kanë ndodhë, janë precedent që kanë ndodhë dhe pra ne e kanë qitë këtë rejtë. Po, ju kanë ndodhë edhe shqiptarve, kanë qënë rase që janë vrarë shqiptarë. Tash ti, përsa i përket në protestë, po përit më dha ti që dorën nga gjepi, edhe ku e dion se ti s'ke një granat që mund vrasës 10 vetë, dhe a i duhet? Pra këta njërës janë në radhët e këtyre është normale, normale, është procedurë, pune. Po. E tërhoqi zvarë, po guxohtu për të tërheqin zvarë. Po normal, zvarë do të tërheqin, deri sa së pranon të... Regani kër u bonë protestat në Kaliforni, studentët, futi tanket, që është gjyku për atë, është masakru Regani. Futi tanket! Në Holland, në Gjermani, në kone Covidit, i bën gjak protestusit. Ka një gjomë nga prit, kërse këta janë që u këta që i drejta të njëri, këta drejta të njëri. Po ku ishin drejtët e njëriut kër i tërhojt ki Berisha, se janë palaca dhe këto, që i shkun prap ke Berisha, i tërhojt ki Zverisa zvar në 96-ën me në krya Gjim Shehun. Nga 15-kat që kam qenë prezent aty deri ke Gjamia. Arben Imamin e kam të hek zvar, dhijet se përfundohet. Dhe Arben Imamin u këthuj prap si këshilfar dhe minister i mërëkis i Berishës, të cili Berisha e kishte akuzu si pjesë e revolucionit që ishte i lidhë me Greqim, që erdi brask me frotë qupin e me kompanin, edhe me ato që i drejtun intelektualit, që i drejtun revolucionin për demokraci, me Tarmatos për të rëdzu Berishën, dhe sot kanë dalë mërëjtësit më të më dhejtë Berishës. E kuptuar qari moraliteti është në media dhe në politikë. Unë së pëtë thejmë, në situata, nërishme do të vepru në mënyrat nërishme, por që ka një loj referencë një rio. Ose të thotë pëse e ka bo atërë, pëse e bo sot. Nuk mundën këto t'i kalujnë këshu. Këto për herë që e kanë këto që japin me ndimin, këto. E vërtadës. E vërtadës. Demalia. Dje kishe ti, filloj ti numëroj, e ti dje në studio, 1, 2, 3, 4, po ti nuk i thejo zëtë rikë që si kam thonë. Hajde, do me diskutu për mu, i thejo, hajde diskutu.
Edhe të spjegojmë pse. A, ne thëmë, është një... Shiko, problemi është që partia Ilir Metës është duke qënë se ikën gjithë figurat kanë betur një parti banale, e? Po ta shikosh... O, sa shas mund quhet partia, ta thashëm pse e bate. Edhe që nuk ardhë, di aty do t'ju justifikoj veten. Se kushe di, i ka sinjalit. Se e gjeti pikërisha dit, a i dhe Monika, as njoni, i ikën këto. Po pra, po. Po t'ma boj një kryetar partije, po t'ishtë partime i njërmetën, ti po ikën... Jo vetëm, nuk është vetëm sinjal për Berishën, është sinjal edhe që Amerikanët i kanë dhënë Metës. Do më thënë... Pa diskutim, nuk është kotë, nuk është arsi, po këto që i shkojnë mrapa nuk kanë ftyrë. Sepse po t'ma boj mu kryetari... Shiko, ata që i shkojnë mrapa... Shiko, ata që i shkojnë mbrapa, unë mendoj që kanë betur shumë pak një herë, dhe të gjithë të dhënat e sondajët të rëgojnë shumë, dhe kanë betur njerëzit që, me thëmë të drejten, nuk i duhen kujtë gjë, më kupton, asë për dësë nuk i duhen, asë për sësë nuk i duhen. Kjo është ideja, me thëmë që... Prandaj i them që edhe Meta vete ka kuptuar se Meta e ka aq instinkt politik sa ta kuptoj që... Instinkt ka dhe nuk futet, dhe më thonë, deri në fund, ditë të rihiqet. Pa disa momente që kërkote vetë bombardim, po i ka kalua, jo? I ka kalua, gjithë kemi fazat që mëndurije. Po, e vetë, e përsa këtoj dhe vëndin, mal me gropa. Qa ti thush këtyre, nuk e di, qa ti thush, po dhe më thonë, edhe kjo që thonë, qohëni për neve, qohëm unë, e të sakrifikoj unë, për qa për ty, që të vishë i me e se po shtetë dhjetë dhe shprapa. Se ke bojë herë, ke bojë dy herë. Do thushit po këto. Po, më mirë pres tek këto me një gjotë besushme, që pak një gjotë reda. Në ratë parë, Hila, edhe fmija jotë nuk të beso më, kur të arresh një herë, dy herë, tre herë. Pa diskutim. Herë në katër, dhe po të thush vërtetën, të thot, hike babë shifunën të atë. Pa diskutim. Demalia, ta mbyllim me këtë, me një situatë gazmore, që është Ilir Meta, do më thënë. Diskutimin, analizën e datës e 20 shkurtit, erëzimit të komunizmit, erëzimit të shtatores me vidat lirume. Ore, po këto janë... Ore, se, ade morë burë, Hekurani Sainzi se morë një në intervjist ju tre gote se i kishtë e liru vidat, dhe për tu abitur. Se asë jërë se morë një intervjist. Jo, vetëm Hekurani Sainzi, po edhe tjerë se kanë marë një intervjist për tregu se si u bë... Ore, bravi. Ore, ne do të kujtë një gjohë që ta me u dhe në fare me galatës. Gavrosh Devonja... Se shkëthyrë në galatë, shkëthyrë kjo punë. Pa, ka si ta marë seriosisht këtë situatë, nuk jenë regull ka trut e kohës. Pa. Gavrosh Devonja, kër u kryu partija demokratike në 90-ën, në djetorët 90-ën, jo kryu, po që i dha në uzimet nga komitetit centralit dhe nga sigurimit, edhe dojnë dhe veshën dhe partë dhe sytë e parëve. Gavrosh Devonja... Të gjithë, dark. Edhe... ishin duke pirë ke një qohapën të lokale, dhomët e shpijave i këtë një lokale, ke qukë i dajës goshit, edhe ka qenë qim daja, unë s'kam qenë, se unë kështë e janar, edhe, po ma të regojnë nga gjitha burimet këtë, Gjimrada, qim daja, goshit, edhe goshit kështë e thonë, tashti, pritni kur filloj, një janar në fenjishit, pritni kur filloj, tashti që kruhet libri kur lindi partia. Edhe Gjimrada i thotë po, edhe do dali gërmas peshku për gramozin, edhe do të thot, isha me imam Bajaldi, edhe një nën Tirana se në hapi portën. Ja ku i keshën. Po, ajo e partësujve është e bugur, që i kishin nga tru, salës e kishin dhe një të shkurëtër, edhe kujtja... Dorkekës ja kishin dhe në gjatë. Edhe i tha Gjimrada, dorët pas me ndonë partësujnë e Saliut. Demalia, falemderit që ishe sot me mua. Falemderit. Falemderit dhe juve që në ndoqët natën e mirë.